Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha është pyetur nga gazetarët jashtë kuvendit se si ndihet ai që nuk e kanë uruar ndërkombëtarët për fitoren e djeshme ndaj Psenelezit për kreun e PD-s. Duke buzëqeshur dhe duke u larguar, Berisha i pyeti ata se ku e din që ndërkombëtarët nuk e kanë uruar, duke lënë të nënkuptohet se diplomatët e huaj nuk e kanë pranuar atë si kreun e PD-s pas zgjedhjeve farsë të bëra nga rithemelimi. Biseda me gazetarët. Pyetje: si ndiheni që nuk ju ka uruar asnjë ndërkombëtar për fitoren? Berisha: ku e diti që nuk më kanë uruar? Pasi doli nga seanca plenare, Berisha i vijoi edhe jashtë sulmet ndaj ministres Spiro Palli, duke akuzuar se bashkëshorti i saj ka dhënë tender vëllait të saj. Tenderi i jepet Kunatit, pra kemi të bëjmë një grup ku njerëzit që kanë humbur çdo moral dhe ndjeshmëri për qytetarët shqiptar që i vjedhin dhe i braktisin. Po flet nga një portal, tha ajo, po ai portal ka publikuar të gjitha dokumentet që Enki vëllai i Elisës është pasuruar nga burri i Elisës. Atëherë çfarë faji ka portali? Kta i ka kapur frika dhe tmerr nga vjedhjet e tyre. Ai u kujtohet Edi Rama që tha se kanë qenë te mandati i parë ato, tha Berisha jashtë kuvendit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.